Albano, ti një dësirë të paspjegueshme për të bërë keq. Ma në fund, erdi dhe momenti im. Do i vras këta të dy, dhe pastaj do i kthej në kerma. Më faj se unë po jemi tre këtu. E mal të fash, ti nuk eksiston. Më fal, unë jemi katër, unë jam dhe baba dhe i biri. Rria ty të kishin baba, se është në rezikshme këpun. Qfar do bësht, i djalosh? Do na vrasësh? Po ti ku e kuptove se unë po flisja me vete? Po ti me pistolet në dorë me ndonë me zë. Se kuptova? Ti ki fol me viva voce. Pas ka spionuar viva voce-ja, do t'a kthej në kerma. Kermën e kermës. A mund të largohesh? Largo, baba! Ikande! Ho! Ho! Oh! Lisa! Nga krisma që nuk u dëgjua kur, s'ka qam duhet të bërë. Gjeve që diçka e keqe ka ndodhur. Për jeto traumën. Oh, mi Julio. Julio. Oh, Lisa. Oh, Julio që të plakon kur. Oh, Lisa. Të lutë mos më më lërë. Te amo para siempre, Julio, mos të ditë. Mos të ditë. Ore, që mos të me sëfa? What? E dhe unë së e se në unë të dua thumë. O, Lisa! Julio! Lisa, për para se të vdesë! Ti nuk do vdesës, ti do sërohes! Po do vdesë, mi do vdesë, po përsem tre sekrete! Një sekund, për të gjithë ju që s'mpoj kuptoni, SOS, la televizion e spanyol! Lisa! Po, Julio! Para se të vdesë, kam tre sekrete! E para, ring my bells, ring my bells! E dyta, të kam trastuar, Lisa! Po s'ka problem, të kam falur! Të kam trastuar! Jam dasuruar me ty, pra s'kam trastuar ty me ty! Sa bukur! Po e treta! E treta? Më lërë të asem dhe tjetërën, Lisa! Ma thuaj! Se mbaj mëndë, prit! Ma thuaj! Më lërë të asem! Po ma thuaj! Po më lërë të asem, pra! Ma thuaj! Më të asem, pa s'asem të ti! Ma thuaj! Lisa! Buka e zezë është më e mirë se buka bardhë. Për varë nga thijet personale. Ta si, mos haro të ring më bell, të ring më bell. Juli, dhe. Ti e ke ditu këtë gjithë kohën edhe snagë e thënë? Mund të kemë haruar. Mos e mundoni, se në duke vdekur. Lisa! Jo! Po do vdesë të si, u pa puna. Jo! Ma vdesë, do vdesë. Julio! Oh! Dall'anno di un cambio, solo lo chiede su pensare. Dall'anno di un cambio, dall'anno di un cambio, solo mi chiede niente. Allora parliamo su canzone di Ermati Mamasi, che è toro la giorno de vera. Don perché ne toccavo, di no se vera. Tanto scannene a gritare, a nome di tubo, quella pistoletta. Chininaro di monete. Quella pistoletta. Ma che pistoletta?